Se nga futet gjithë ky pluhur nuk e di. Në këtë shpinë time ka mbizotru zhuli. Laj unë ditë për ditë. Se nga futet, dritaret myll. Po nuk kam faj unë më jo, faj kanë kalamajtë e mi. Hajnë, pinë, rrinë. Edhe pastaj marrin gjithë enët, në lavaman aty nuk i prek njeri, pjata gjithanesh, kohë lart nëpër dhoma çorape, brekë. Haj zot. Edhe thojnë pastaj këto gratë e lagjes, faj ka prindi, faj ka mamaja që nuk e ka edukuar që të vogël. Po ça të edukosh, mi ça të edukosh? I thu i flet shqip, ka fillu t'i flas dhe anglisht tani, thash se mos po marrin vesh, po jo mi motër, po i tha koka atij ta shu dhe baj, siç i thot koka vet. Ta jena la për atë zot. Bota shëtit, knaqet se veç shumë e një gjyshe ka shpi, si e len për mys. Ne shqiptarët po se patëm shpinë dritë, me na ardh Moza me na pa shpinë edhe me, me na gjet shpinë, mos me na gjet shpinë nxitë, s'ka, duhet gjet, duhet gjet shpia dritë, borë e bardhë, po ç'e pyet? Ec tashi, laj, shplaj, hekuros, merr merimangat, laj prap, hekuros prap, ditë për ditë i njëjti avaz. Hajde, hajde, të këtë darkën unë, se e keni terziu. Mos harroni të bëni like, follow këtu në TikTok për më shumë video dhe çojeni këtë video mamit tuaj për të parë reagimin e saj. Mama, ju përshëndes.